Unë duhet ju them një gjë. Prej shumë vitesh si pastor, kam predikuar në kish, as mish dhe as peshk. Aty ku më pëlqen të mu, vesha ligjin se dusha me i vu njërzin të rezi. Aty ku e shifsha që njërzit janë të rezi, filosha dhe fuqa dhe hirin i fije. Kur e shikosha që njërzit nuk ishin asë që, opa, ligji! E dini qëfar? Unë nuk dua të gjikoj asken, por po flasë për vetën time. Nuk kam bërë gabim më të malë në jetën time si predikues. Sepse qëllimi im ishte mos me dal kisha prej dorës time. Edhe ligji kërkon që njerëzit të mbahen në dorën e njerëzve. E dini, Mojsiu e hapi detin e kuq me anë të besimit. Çdo mrekulli që Mojsiu bëri përpara se të zbriste ligji, Mojsiu e bëri me anë të besimit. Në momentin kur zbret ligjin, i gjithë populli bashkë me Mojsiu në qivdiq, netën në shkretë të tjerë. Mbaruan mrekullit. Bi dhe bia, të dashurit e mi, unë dua sonte, t'ju inkurajoj. Jam i bindur, e dini, në 98-ën, një miku im Ben Gurabardhi, më solli dhe më fali një qen. Dhe kur e ftoja këtë qen, i thosha, topi hajde këtu të mund, topi vinte ulte kështu kokën, ulte dhe vesht, edhe thosha, qa ka? Dhe pas disa kosh e pys bedin, mo beni, pse këtë qen i sillet kështu? Sepse këtë qen tot e ka ra gjithmoni Zoti. A e keni gju fjallin si qen i rahur? Ashtu janë njerëzit që jetojnë në ligjë, janë tamam si qenë të rahur, dhe sa herë që të gjojnë fjallin përëndi, ulin kokën se të në bëbo, e hangërëm nga Zoti. Mi imaginoni mu, pasi kisha hangër gjopën në makinë, luli, kujdes e unë hopala, policin kokën time, gjoba. Kjo ishte ndjenja që unë jetova si i gjobitur. Bi dhe bia, në Krishtin ne nuk jetojmë si dëgjobitur, sepse Krishti e ka paguar gjobën ton në kryqin e Golgotës, a mund të kemë një haleluja! Ne jetojmë për të vërtetën e ungjillit të Jezus Krishtit. Unë besoj një gjë, nuk dua që ti të më besosh mua. Unë kam dëshirë që të dish çfarë ka bërë Krishti për ty. Unë ju kam thënë disa herë dhe unë dua ta përsëris. Shumë nga të krishterët në kishën tonë, e në kishat e tjera, po flasë për kishën ku unë jam pastor, nuk e kanë kurajën ndoshta të shkojnë të dikush tjetër të flasin për Jezusin. Për një arsye, se ndoshta akoma nuk kanë hyrë në këtë marrëdhënie me ungjillin e të vërtetës së Jezus Krishtit. Sepse unë ju premtoj se në momentin kur njerëzit do të përjetojnë hyrjen, do të shikojnë që janë të pranuar. Jam i bindur që nga i moment njerëzit do të jenë absolutisht duke folë për Jezus Krishtin. Njerëzit e marrin, e dini çfarë, krejt ndryshe, më thot një mikesh e shtëpis ton, një ditë thot, pastor thot, kam bisedova me disa njerëz dhe folën tha me për çmim për ty. A i thashun, po pse? Pastor me biznes. Qeshon. Pse qeshëm, tha mua? Ore, pse nuk than, wow, një biznesmen i shërben Zotit si pastor? Përse nuk thonë këte? Sepse njerëzit duan
ndryshe për të gjykuar. Dhe unë jam i bindur që njerëz të tillë gjykojnë se jetojnë në gjykim. Nëse je mësuar duke jetuar në gjykim, absolutisht ti do të bësh të njëjtën gjë. Do gjykosh. Pse? Sepse ti je një person i cili jeton nën fuqinë e gjykimit. Unë kam shumë dhimbje për Even. Sepse për vite me radhë, ajo vajzë ka përjetuar nga unë, si prind, një gjykim shumë të ashpër. Sepse mendoja këtë gjë. Nëse vajza ime do sillej mirë, njerëzit do thonin bravo i qof Paulin Vilahetit se ka një familje shumë të mirë. Unë nuk arrita ta ndihmoj që ta dua edhe kur nuk ishte si doja vetë. Që të ishte kjo dashuri, të ishte ky hir, ai që ta bënte fëmin tim një person që të transformonte jetën. Bi dhe bia, jeta një të krishterit transformohet vetëm nga hiri i Jezus Krishtit në jetën e një të krishterit. Dhe kur ti transformuar në përmjet hirit dhe përjeton dashurin e vërtet të Jezus Krishtit, unë jam i bindur ti do të dish ti duash njerëzit në Krishtin. Dhe Zotit nuk në thret që të mbushim kishën ton me njerëz. Zotin a thret që të mbushim njerëzit me prezencën e hirit, me prezencën e ungjillit të hirit të Jezus Krishtit. Dhe do jetë kjo prezencë që do t'i bëj njerëzit të përjetojnë mrekullinë e Zotit në jetën e tyre. A mund t'i japim Zotit një duar trokitje? Fjala Zotit, tek psalmi kapitulli 18, vargu 2 thot kështu. Zoti është kështjela ime, fortesa ime dhe çliruesi im, perëndia im, shkëmbi im ku gjej streh, mburoja ime, fuqia e shpëtimit tim, streha ime. E i lartë. Streha ime me lartë duhet ishte ma mërmenja. Streha ime e lartë. Shikojni qëfar kush është Zoti. Në fakt, ky është Zoti. Dhe Davidi që ka shkruar këtë psalm, ishte një person që jetonte në ligj. Po ju e dini që Davidi, Zoti thot, ishte njeriu sipas zemrës së Zotit. E ky person, pavarësisht se jetonte në ligj, e kishte përjetuar këtë prezencë. Kishte përjetuar kështjellë, e kishte përjetuar Zotin si fortesë, e kishte përjetuar si çlirues, e kishte përjetuar si shkembin ku gjente streh, e kishte përjetuar si mburoj, e kishte përjetuar si fuqi shpëtimit. Bi dhe bia, ky është ungjilli i hirit të Jezus Krishtit. Tek Zbulesa kapitulli 1, vargu 11, thot, unë jam Alfa dhe Omega, i pari dhe i fundit, dhe qëfar she, shkruje në një liber, dhe u adërgo 7 kishave që janë atje. Po, nuk po i lexoj. Po shikoni qëfar thot fjale Zotit. Jezus i thot, unë jam Alfa dhe Omega,